Ka një sërpuna për rekonstruksionin e rrugës nga vërmoshe në doganën e gërqarit, që lidhet në krahinën e plavë gucis, rrëth 4 km, si dhe mbrojtjen nga gërjurjet e përrojt, për këto janë akurduar nbi 76 milion lektëreja nga bugjeti i shtetit. Filimisht vëmondja është përqëndruar në sistemimin e lumit dhe ndërtimin e pritave, me qëllim që, që punimet të përfundojnë pa një sërshirat e vjeshtës. Po kështu punohet edhe për zgjerimin e urës në bashkim, e cila lidh segmentin e rrugës së Doganës me aksin kryesor Vërmosh Shkodër. E gjithë faza e punimeve ka si afat 10 muaj me përfundimin e këtij projekti. Lecohet në mënyrë të dukshëm çarkullimi i automjeteve nga Vërmoshi në drejtim të krainës shqiptare të Plavgucis dhe anës sjelltas. Gjithashtu, Kjo e paraprin edhe e mundësis që dogana e gërqarit nga vënd kalimi për autovetura që është sot në një të ardhë me të afer të shorbeje edhe si dogane e qarkullimi të nivelit mesatar të malrave. Kjo është kërkuar më të madhe nga shqiptarët e plavës dhe gucis, pasi kujtojnë se tashmë është kërtuar shumë distanca me shkodron, vetëm 100 km rullëtim, nda javlen që kjo pik të është doganoj edhe malra, si pasi nevojave. Në fakt një kërkesë të tjilë është edhe nga banorët e vërmoshit, të cilët kujtojnë se në këtë mënyrë mund të ndihmohat zhvillimi i biznesit nga dy anët e kufirit. Kjo dhe për faktin se tani është duke ndërtuar edhe rruga që lidh Plavën me Deçanin e Kosovës, që bën të mundur që nga Shkodra në Kosovë të arrihet brenda 2 orë gjysmë.